Haide de și mai de ce? Ne pășândesim Bașchim Maradona. Pășândete cu doșa ce nimeni în Kerkumi. Luni, luni jame që mojlin edhe Beken. Mirë se keni orë në Kosovë. Pra erdhem, kaluam mirë shumë prej Qyrit, Prishtinë, qysh! Okay, Kodosha, ju përshëndesim shumë. Po shkojmë pak pushime Kosovë. Beka që moli, përshëndetje. Edhe Luli këtu me muzikën. Ne përshëndesim muzikën në Pestalë. Përshëndesim Bashkim Maradona në ty, live, live! Bashkimi, ku ka po salat, salat, ku ka po salat! Hajde, pia, I love you! Që të rëveli hapsë,
përshëndesim bashkë Maradona, si zindet aty në në Oh, calling him out.
ishi ima në Hanover, në Gjermani. Hajde Lulia, jojtë. Maradona, pasando por Zico, me hicieron. Ay, de Maradona, ay, de tu Indira, ah, próximo, dice.
shëndetje po dosha. Qysh kështë ne që duhet dhe qëkur. Vesh kër e pas vetën, qysh hotel në Belushin. Jo mare. Ha? Jesu, jesu. Kus më të thimë, ha? Që të mërë jo më dhune me Iben. Kus? Në dyhet që të jemi. Që ku doshi? Bashki Maradona me Iben. Ku mërë Luli? Që u kërë në gjipin e të përku. Ku ka ke mërë që të në? Shëndetje Bashkë Maradona, që me ndoni për këtë hotel? Nëse më kjo dhe vetë, falim dhe rësë vidrejë, po kjo është bukuria që bashkimi e do në më shpirt, po bashkimi vjen rrallë, se duhet më posë këtë. Nëse unë jam i sinqerë. Po ti falë lojës të ndë që ke fitu, në lojën shpërbëse. Pa unë e jashilova. Jashtë i qëllove 5 pytjet. 5 pytjet jashilova, vesa po ndu këtë dhe apetë dhe fatuti me posë tjera, apetë e qëllove. E ki pas edhe deri 1000 euro mi harxhit. Pa e keni, e keni shfrytzuar. Ajo, keni ajo. Keni benefit. Ku ka trej? Po shkon bugjeti. Ka 25, sa ish nota? 25 euro nota? Ola, 270. Ja, 250. Qo e bashko, që atje e mina? Që atje e kemi zuhi? 308. Svita, bashkim Svita, kjo është që Luli u metë restorant, tu ishti su gjukin në gjep. Tu ishti su gjukin në gjep. Me bishtate të marë. Luli tu ishti në përzje pa su gjukin e misë. Kësë edhe ka shka valin. Jo, në të marë ku gjua. Ti marë ti diqka? Jo, valore. Jo, në kondisiplinë se polak. Kondisiplinë atit. Ky hotel fantastik, ja vlen ta vizitoni. Stafi është i mrekullueshëm. Nga pronari, pronar, se tre pronar. Vëzit Belushi. Vëzit Belushi, hotel Belushi shumë. Je si shpitonde. Je si shpitonde. Një kritje e shumë e madhe. Falenderojnë shumë që në kanë pritë shumë mirë. E vizitum këtë vend, po do të vim prapë. Dhe që këqyrim që shoshtë. Ha, bashkim, që vëmë po të amërmendje ti. Ja, nua, jesë. E desë, në duhet dhe të librikin të atinë. Jam vjenë këtu, jam vjenë. Nuk i kemi vëqë për ne, kjo është etion, turizmë është vazhja. Qa Iba, të mënë pëllun rolin është kronori. Kronori. Fikëshyrë, aksionon. Pra, Iba, aksionor.
zeti. Haide Luli, haide Luli. E mora su gjukin, e shtin... Po, e mora po. Qaj shkon, alo, qaj shkon mishin tha. Përshëndetje, që jemi këtu në Hotel Belushi, këtu në Shkrel, në Rugov. Pesy i hotel, hotel shumë i, shumë i bukur, i mirë. Vendi prallor këtu. Sot e kemi fotin që edhe dili se djekë koha e pak me ojro. Ja, që a me ndoni pro Luli në këtë hotel? Në se ndroshëm që të flamuri këm pasur e mesër e këm vetlidje? Po. Të flamuri këm pasur e mesër e këm vetlidje? Një foto video të si jo, po si jo. Po si jo ti si aksionor. Ti si aksionor i su gjukit.
Hoteli Beluş. Që po dalë edhe dalë, edhe së ndijesh. Mi Lisbonë. Ha, bashku. Po kjo është Mesia, kjo është Pirë. Gjujnë, ja, gjujnë, ha. Mirë mërëma, si një mirë, kjo është lezim bale aty me bashkim Maradonën. Pra, si jam me ndoni? Ato në si metra. Me përshkje, me një katër. Jemi në spa, hotel Grand, hotel Beluşi, resort spa. Supero, jacuzzi, maguzi. Bashkim Maradona, që me ndoni për këtë hotel? Mrekulli. Pra fshati Shkrel këto Lëzim Bala. Mirëmbrëma sinje një minë. Si e kaloni? A bën një gjuetje kështu? Për hatër pejonve, për hatër pejonve. Përshëndesim, ej, Luli, përshëndesim gjithë pejon ku dhe që janë me një dëllëndysh. Lull, Lëzim Bala, pra... Shoki klasës dhe. Shoki klasës bashkim Avdylit Maradonës do të bëj një prezentim më të një dëllëndysh. Jam përgatit. 1, 2, 3. Bravo, bravissimo, Lëzim Bala. Lëzim Bala, për ndryshe, është nga Prishtina. Ja, Ibo, jo i thash jo më fa. Ja, pra jemi në Gjakuzi Maguzi këtu, në hotel Grand Beluşi, fëmë shteme hotel. Ja, ka e së problem. Njërëm. Lulli, këtë është? Iba, ja. Iba, ku ti ka i karat e sunit. Jo më tha, jo së më tha. E bërë, për shumë pështinë, këmë të është një pahin vjetë. Ej, Luli, që me ndonë për që. S'ka komendë. Do, komendë. Në zërë. Temi në spa, këna bukur në shkëll, fantastiko, burë është andena, që pra, në basë me e shirë, që i ba, përshëndesim shumë, hoteli fantastiko, ujë është në zërë, në gjakuzi, maguzi,
prapë shumë qëra, me drita, me sëndë, me... Ha, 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 ha.
Ha ha ha!
că vreau. Thank you.
bëllë, ka qënë foto që i bëllë këtoshi në pashkimi në rëdhonën bashku Lajta, Dushova Ka të tuga qyqyt 03 shikto Qa të aftu është me njëzit
Me bicicletë të me shëtë. Me shëtë, me shëtë, me shëtë. Edhe nana kem punë. Se ku t'ke me gjithë borë në të pasot, në nana borë. Po nga pa të zonë. Po, diski nga pa të zonë, borë, t'ke me gjithë borë, që përsi që këna e.